Kryesuesi i Këshillit Gjyqësor të Kosovës, Albert Zogaj, do të jetë në këtë pozitë edhe për rreth 4 muaj. Në muajin korrekt të këtij viti përfundon edhe mandati i tij 3 vjeçar, derisa nuk dihet nëse do të vazhdojë edhe një mandat tjetër. Zogaj ka folur për punët që ka bërë gjatë këtyre viteve, duke thënë se pavarësisht sfidave kanë arritur të sillin ndryshim pozitiv në KGK. Ne kemi rritur që gjyqësorët më dhanë dinamik, që është shumë e rëndësishme, ndryshe nga se çështja për shkak se kishim thënë të pandemisë të tjerë dhe nuk duhet të vë theksin të ndonjë faktor subjektiv. Kemi mëri me ndërtu një koncept të komunikimit organik të gjykata me sistemin, këtë ras me këshillin dhe sekretariatin. Besoj që kemi rrit në mos të konsiderushme nivelin transparentës e gjyqësorit. Kemi kriju kushte, vlerësime dhe politika për nivelin e llogaridhënies, ose rrit nivelli i llogaridhënies në kuptimin e disiplinës. Kryesuesi Zogaj shton se një prej çështjeve më të rëndësishme që kanë ndryshuar ka qenë edhe plotësimi i vendeve menaxheriale me mandat të plot. Janë plotësuar gjitha vakantat, gjitha pozitat vakante me menaxhimin, pra s'ka asnjë gjykatë pa kryetar dhe s'ka asnjë sos detyre të kryetarit, diçka që vazhdimisht ka qenë një sfidë gjyqësorit. Ish zëvendës ministri i punëve të brendshme, tash avokati Valdet Hoxha, thot se Këshilli Gjyqësor ka psuar disa ndryshime, përkundër që edhe më tutje ka ende për të ndryshuar. Natyrshëm që ka dhe ende punë për të bërë, por që nuk mjaftojnë me një mandat, por si të arritura kryesore të zotit Zogaj, po i vlerësoj rekrutimin e numrit mjaftushëm të gjyqtarëve, transparencën, llogaridhënien. Pra ka kriju një kornizë të gjithëmbërshme të funksionimit normal dhe efikas të sistemit gjyqësor. Natyrisht një nga sfidat kryesore të Këshillit Gjyqësor dhe të kryesuesit të ardhshëm do të mbetet numri i madh i çështjeve dhe i trajtimit çështjeve civile. Për punën e Zogajt në krye të KGK-s nga Instituti Kosovës për Drejtësi kanë thënë se në 3 vitet e fundit sistemi gjyqësor është me më shumë integritet dhe llogaridhënie si dhe leadershipi Albert Zogajt ka bërë dallimin në menaxhim dhe administrim të duhur të sistemit gjyqësor. Albert Zogaj u zgjodh kryesuesi KGK-s në qershor të 2021-s, derisa para tij ishte Skënder Çoçaj.